Në zbatim të planit të masave të hartuara me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore dhe lëvizjen e mjeteve për përdoruesit e rrugës, gjatë sezonit turistik, janë intensifikuar kontrole dhe monitorimet të gjitha akset e qarkut, duke përdorur radar, dragera, kamera dhe makina inteligjente. Si rezultat i një jave intensive këtë kontroleve mësohet se, janë arrestuar në flagrancë, tre shtetas për drejtim të mjetit në gjendje të dehur, një shtetas për drejtim të mjetit pa leje drejtimi, 142 drejtues mjetesh janë dëshkuar për parakalime të gabuara, 32 drejtues mjetesh janë dëshkuar për përdorim të celularit gjatë drejtimit të mjetit, 5 drejtues mjetesh janë dëshkuar për qarkullim të shpejtësisë te normave të shpejtësisë, 34 drejtues mjetesh janë dëshkuar për mosvendje të ripit të sigurisë, 2 drejtues motomjetesh janë dëshkuar për mosvendosjen e kasës mbrojtëse. Policia rrugore e Durrësit apelon që të gjithë përdoruesit e rrugës që të zbatojnë me rigorozitet rregullat e qarkullimit rrugor, të moderojnë shpejtësinë, të vendosin ripin e sigurimit, të mos përdorin celularin gjatë drejtimit të mjetit dhe të mos kryejnë parkalime të gabuara. Kontrollet mësohet se do të intensifikohen në ditët në vijim, ndërkohë që Durrësi hyn kështu në sezonin turistik veror.